duhet më hap, duhet më qenë transparent, duhet më kuptu, duhet më psikologjisë, duhet më kthyn harmoni familjen. Kjo është familja e vërtetë islame. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Krijoi madhi Zot që besimtarit dhe besimtarja e sinqert, që bashorti dhe bashortja muslimane dashuri dhe mëshirë. Me Kur'anin të kap mat, sepse thot wa ashiruhum bil ma'ruf, dhe silluni me to në formën më të mirë, silluni me to me mirësi. Kush mund dalim pas sajt flasim më për familjen islame? Sure Begare, hunne libasun lekum wa antum libasun lehun. Ato janë robë dhe prejhe për ju, dhe ju jeni robë dhe prejhe për to. Këte kërkon islami. Ju jeni prejhe dhe robë. Ka përmend i madhi Zot libas. Libas dhe thot robë, robë. Për çfarë vesh robën ti? Për të mbrojt nga lagurisia. Familia, bashortja dhe bashortja mbrojt njët njëri tjetrin. Për çfarë vesh rrobën prapti? Për të zbukuru, pra i familje islame zbukurojnë bashorti dhe bashortja njëri tjetrin. Ky është Islami real. Unë po jap vetëm 3 ajete për sa i përket familjes. E para krijoi midis shiftit dashurisë dhe mëshirë. Ajeti 21 i surës Rum. Ajeti 19 i surës Nisa thotë: "Silluni me to me mirësi", kanë thënë ulemat, me mirësi me fjalë, me mirësi me vepra. Vlla dhe motër të begatoft i madhi Zot. Duhet patjetër që ti të gjesh format, mënyrat nga më të ndryshmet, mos ta lesh shejtanin e mallkum ta çojë familjen në grindje, ta çojë familjen në zjarr xhehenemit, ta çojë familje që të humbi. Një nga gjërat më të mëdha të një familje në Islam është gjej harmoninë në këtë botë dhe bashkërisht punojnë veprat e tilla që të shkojnë në xhennet. Unë jam musliman i mirë, ti s'je kur gjë. Po jo mërë s'ka musliman si unë, kur gjë s'je. Po i falë mërë 5 vaktet, ngrasparje, po agjëroj në verë, largje. Po unë kam shku në haqë, haqji filani, le e mërë haqji njërë. Si e në shpi? Pse këto së mbonë musliman në devoqëm, jo mërë jo këto jenë krasë para koma. Si e vërteton ti këte? Haqji filani, thuj më, subhanallah, ka boj haqë, si del do të përpa, haqji filani, a ullu ullu që, brej, brej, o haqji, ullu pak, si e në familje. Se që lidhje ka, hajrukum, hajrukum li ehli, o anë hajrukum li ehli. Tha, më i miri ndër ju është ai që është më i miri me bashortën e ti. Mbaroj. Më i miri ndër ju është ai që është më i miri me bashortën e ti. Mbaroj. Jo, po kam shku në haqë, që vleti haqë ty që si e i mirë në familje? Unë i falë 5 vaktet, ku është motori shpirtëror me qeni mirë me njerëzit? Dhe në veçantim familjen tënde? Jo, po unë jap zekat. A e pasrove pra shpirtin të jesh i mirë në familje? Ka thonë më i mirë ndër ju. Jo, pa qëllim. Sa i diku duket mirësia. Shkon mal, di jam i mirë. Po ti s'ke mundësi me bëu asgjë në mal. Mirësia duket kur je në raport me njerëzit. Mos bën si hipokrit. Del nga shtëpia i parfumos, i buzëqeshur, vizionar, flokët me gjel, me birë synit shikon, i dashur i buzë. Jo, s'ka vlerë. Në shtëpi e ke kthy zjarr xhenemi. Kjo është hipokrizi. Kjo s'ka vlerë. Kjo është tur për i musliman. Po deltit ka hijet begatofti i madhi Zot. I ke dhënë gzim nanës, i ke dhënë gzim babajt, i ke dhënë gzim vllajt, i ke dhënë gzim motrës, i ke dhënë gzim bashortes, i ke dhënë gzim fëmijës, i ke dhënë përshëndetje të këndshme komshiut. Delti dhe të ka hijet çdo lëvizje. Nuk i ke bëu këto. Je hipokrit, më qofse në punë hiqesh si gentleman, nuk të ka vlerë. Nuk të ka vlerë. Ës si të bësh si i devotshëm tu në xhami dhe kur je vet bën gjinafe. E njëjta gjë është, nuk ka ndryshim. Për këtë arsye, ajo që na mësoi i madhi Zot është që familja në Islam është bërthama e shoqërisë, është e shenjtë. Njeriu duhet të kultivojë. Gjithë unë që po vlas, mos mendoni ju se si jam grind ndonjëherë, gjithë kemi probleme. Kjo është vile sfida e madhe e njeriu musliman, që të mundohet me mishë dhe me shpirt krijojë familje të shëndoshë.